Në natën e 12 janarit, në rrjet nisën të qarkullonin pamjet nga dasma e Bleros me partneren e tij të re, Eronitën. Çifti i dha fund beqarisë në një event me shumë të ftuar, por komentet nuk kanë munguar. Për Bleron kjo është martesa e tretë pas asaj me Teuta Krasniqin, me të cilën ka një vajzë, Tarën, që nuk mungoi në dasëm, dhe me Afrona Dikën. Ndryshe prej tyre, bashkëshortja e tij nuk është figurë publike dhe pak dihet për të. Por megjithatë, rrjeti reagoi përmes komenteve duke thënë: "Uroj të jetë torta e fundit, si nuk përton të martohesh, nuk paska punë tjetër veçse të martohet, e të ndahet, e të tjera e të tjera." Por Blero ua ka kthyer përgjigjen përmes një postimi më së miri. Ajo duket sikur më plas. Gëzuar për dashurinë, shkroi ai në një foto nga dasma, ku shfaqet duke kërcyer dhe normalisht duke treguar që përshtypjet dhe komentet e njerëzve nuk kanë fare interes për të. E po urime.